Mërkurën do zhvillojnë dy ndeshje gjysmë finale të Kupës së Shqipërisë. Për diskutuar për këto takime, ne do zhvillojmë një intervistë me specialistin e futbollit Eduard Xhupa. Zoti Xhupa, përshëndetje. Përshëndetje. Qëndrojmë pak tek takimi tjetër gjysmë finale të Kupës së Shqipërisë, Teuta Skënderbeu. Janë dy skuadra që po kalojnë një moment të mirë në kampionat. Skënderbeu po surprizon javë pas jave. Në fundjavë barazoi edhe me Tiranën, duke marrë një pikë në Korçë. Si e shikon këtë takim? Normalisht, kohë është shkurtër, do më thënë, skuadra Skënderbeut ka bërë performancë mirë kohët e fundit, por mos harroni që tjetër që Durrësi në këto momente është në vendin e parë, ka një nivel shumë të mirë për sa i përket lojës që prodhon, kanë formë shumë të mirë sulmuesit kryesor, të cilës kanë sidhe rezultatet edhe me cilësi individuale, kështu që mendoj që do jetë një ndeshje interesante. Korça është një objektiv që do japi maksimumin lidhe me Kupën e Evropës, se nuk ka shansë tjetër, por mos harrojmë një gjë tjetër që për sa i përket Durrësi përveç se është në vendin e parë në këto momente që nga ana morale dhe psikologjike është jashtëzakonisht mirë, është edhe objektivi tjetër për të siguruar Kupën e Evropës, do japi maksimumin pasi kampionati ka akoma javë për të zhvilluar dhe mund mos jetë sigurt dalja e titullit kampion. Si analizon deklaratën e trajnerit të Skënderbeut Memeli, i cili u shpreh në konferencën për shtyp se do të bëjnë maksimumi dhe duan të shkojnë në finalet kupës, pasi është vetëm një ndeshje largë dhe Skënderbeu ka potencial për ta bërë këtë gjë? Mendoj që shansi i Memeli, do më thënë qofë si trajner, po qofte dhe nga pikpamja klasifikim të kuadrës Skënderbeut, është momenti fundit për t'i dhënë, do më thënë, një impuls shumë për Skënderbeut. Dhe mbi gjitha, për javët që i ka qenë drejtim, mendoj që i ka marrë maksimumin skuadrës, i ka motivuar, i ka kryuar një filozofi e sulmuese, pasi ka qenë dhe vetë sulmues, është përshtatur me atë mentalitet i tij personal. Dhe ajo që është më kryesore është që skuadra, nëse do jetë e kujdesshme për sa i përket rrjedhshmërisë së lojës, dhe mos i krijojë hapësira të mëdha pjesës së sulmit të Teutës, mund të marrë diçka në këtë ndeshje. Dua ndalim pak edhe tek Teuta, e cila është skuadra e momentit në kampionatin shqiptar, në fazën e tretë ekipi më i mirë pas një humbje, 4 barazime, 5 fitore, 19 pikë të grumbulluara. Si e shikon bregdetarët në këtë sezon? E kërkojnë titullin prej afro 3 dekadash, por duket sikur tani janë shumë pranë. Unë mendoj që nga pikpamja teknike dhe statistikore përsa i përket një skuadre cila ka që ndryshmëri përsa i përket pjesës mbrojtjes duke filluar nga portieri dhe 4 mbrojtësit plotës edhe në imes fushori, kanë pas efikasitet shumë të madhë, kanë ruajtur gjithmonë në rezultatin e që ndryshëm në pjesën defensive, kurse përsa i përket pasaj performancës që është projektuar kjo skuadrë, mendoj që në fillim sezonit ka qenë spikatur, ka pas edhe me pjesën e dimrit për sa i përket kontratave që ka vërë, që është një grup informuar mirë, i grupi cili është i dubluar në shumë sektor, dhe mendoj që ajo që është më kryesore në të momente, kjo skuadër e ka hapësinë për të lozur dhe në ku, për sa i përket kontingentit të lojtarëve, po qoftë edhe në kampionat. Që që mendoj që si vjetë të Uta do jetë protagonistë këtë dyja, qoftë këtë kampionati, qoftë këtë kupa. Zoti Xhupa, dua t'ju pyes, kë shikon, le ta themi, finalin e Kupës Shqipërisë për këtë edicion, duke analizuar performancën e të katrave skuadra deri në këtë pikë që kanë bërë edhe në kampionat, por edhe paraqitjet në Kupë? Po nga pikpamja logjike, mendoj që ke skuadra, ke ndeshja Teuta, Skënderbeu është më e favorizuar, letër është Teuta. Kurse në pikpamjen tjetër, përsa i përket Vllaznisë dhe Laçit, është ndeshje e hapur. Musa me drejt tha që skuadra e Laçit ka punuar mirë përsa i përket vertikalizimit, do të apresim mrapa skuadrën e Vllaznisë në kuptimin që do t'i japin hapsira dhe në qofë se kjo loj situate, kjo loj taktike, do t'i shërbej skuadrës Laçit, mendoj që Laçit do jetë shumë e rezishme përsa i përket kundrasunje dhe mund tjetë efikas. Kurse në pikpamin e Vllaznisë, mendoj që Vllaznia ka kaluar atë stresin, mund të themi e disa jave që pati një rënje, pati oscilacioni përsa i përket marjes pikëve, dhe në këto momente dhe do karikohet maksimalisht që atë që ka thënë dhe trajneri në konferencë shtypi, që më mirë në këto momente ne të kapim një vend në Evropë, dhe pasaj pjesa kampionati do e më të qenë për të marrë pikët për të vazhduar për titull. Xhupa, kemi mbritur në fund të intervistës, të falenderoj që ishe pjesë e Sport Magazin.